Përshëndetje dashur miq dhe mirë se keni ardhur në kanalin tim. Unë jam Elona. Sot me kërkesën e zonjës Behare po ju sjell recetën e kynefes. Kynefeja është një ëmbelsirë tradicionale arabe, por që gatuhet në Turqi në shumicën e zonave të saj. Dhe është ëmbelsira e parë në botë që përgatitet me djath. Po nuk e dëgjuat gabim, do të bëjmë një ëmbelsirë me djath. Antakja shquhet për këtë ëmbelsirë, madje emrin si Kynefeja e Antakjes e ka vendosur edhe ndër markat e aprovuara nga Bashkimi Europian. Ka një përgatitje shumë të thjeshtë, por ju siguroj që do të bëheni vartës të saj. Produktet që do të na duhen për këtë ëmbelsirë janë çfarëdo lloj djathi i freskët pa krip, si tipi mozzarella, nëse gjeni mozzarella atë përdorni. Pra, për një tigan të tillë me një diametër prej 25 cm, do të përdorim gati 150-180 gram mozzarella, 250 gram Kadaif, 100 gram gjalp dhe shërbet që e kam përgatitur nga një gotë sheqer plus një gotë e gjysmë, pothuajse një gotë e gjysmë, jo tamam, ujë. Si fillim shkërmoqim Kadaifin derisa mos të mbetet asnjë pjesë e ngjeshur. Nuk është e thënë të gjeni Kadaif taze, edhe të ngrirë mund ta përdorni. Madje Kadaifin e ngrirë e shkërmoqim akoma dhe më kollaj. Edhe unë pjesën e Kadaifit që më mbetet në përgjithësi ruaj në ngrirje dhe e përdor kur më duhet fare mirë. I shtojmë gjalpin e shkrirë dhe e trazojmë me duar derisa çdo pjesë të jetë ngjyrë mirë. E ndajmë në dy pjesë të barabarta dhe gjysmën e vendosim në tigan, duke e shtruar një trajtësisht. Po të lëm bosh llëqe apo brima në të, djathi do të deportojë poshtë dhe do të na digjet. Në këtë mënyrë do të formoj një pamje jo të dëshiruar. E ngjeshim mirë dhe i shtojmë mozzarellën. Marifeti i kësaj ëmbelsire është të përgatitet me djath të bollshëm. Pasi kur ta presim fetën, duam që të na zgjatet, brenda ju me sy shtojani pak bollshëm. Por keni kujdes që djathin mos ta çoni deri në buzët e shtresës së Kadaifit, pasi do të dalë anësore dhe do të digjet në anët e tiganit. Po njësoj si vepruam me pjesën e parë që e ngjeshëm mirë, veprojmë dhe me pjesën tjetër që do t'i vendosim përsipër. Pra e shpërndajmë një trajtësisht pa lënë hapësira në të. Ndërkohë, më njanë e kemi përgatitur shërbetin. Shërbetin do t'ja hedhim të nxehtë dhe ëmbelsira do t'jetë e nxehtë. Pra një gotë sheqer, një gotë e gjysmë ujë, do t'i hedhim në një enë dhe do t'i zgjejmë për gati 5 minuta. Tiganin e vëmë në zjarr në flak mesatare dhe pasi të mpikset pak, fillojmë dhe e tundim në formë rrethore, sikur po pjekim pite. Duke e tundur në këtë formë, edhe buzët anësore ngjeshen mirë prej lëvizjes. Her pas here e kontrollojmë që të marrë një ngjyrë të bukur të kuqërrendë. Pasi ngjyra u ambush syrin, e kthejmë me një kapak të drejtë ose me një pjatë servisi. Por nëse keni një tigan të tillë si ky që duket në video, do të ishte ideale. Pasi e kthejmë, para se ta kalojmë në tigan përsëri, me një pecet fshim copat e Kadaifit që kanë mbetur, pasi ato do të vazhdojnë të digjen dhe do t'i prishim pamjen, por edhe shijen. E skuqim dhe anën tjetër duke i dhënë ngjyrë po siç vepruam herën e parë. Ndërkohë kur e shohim që është pothuajse gati dhe do ta heqim nga tigani, shërbetin e ndezim edhe një herë duke i dhënë një valë të lehtë, pasi shërbeti është i pakët dhe do të ftohet shpejt. Pra ne na duhet që shërbeti të jetë i nxehtë. Mirë është ta vendosni në pjatë dhe pastaj ta shërbetosni. Në këtë mënyrë do të ruaj më shumë formën kërce të një Kadaifi. Nëse do ta qullni në tigan, prej nxehtësisë së tiganit do të vazhdojë të zjejë dhe rrezikon edhe të qullet. Shërbehet e nxehtë pasi kur t'i ngulim pirunin duhet që djathi që ka për brenda të tërhiqet. Djathi i tillë që zgjatet
Dhe është pa krip, në fakt është e vështirë të gjendet edhe këtu, edhe pse gatuhet shpesh si ëmbelsirë. Prandaj dhe mua nuk është se më është zgjatur dhe aq shumë, kjo varet e gjitha prej cilësisë së djathit që është përdorur për brenda, por ju siguroj që shija është speciale, edhe pse mos mund t'ju zgjatet siç zgjatet me mozzarella apo me djathin origjinal që përdoret në Antakja. Ju që jetoni jashtë, madje mund t'ju them që jeni më me fat pasi mozzarella pothuajse gjendet kudo dhe do ta keni më të thjeshtë të bëni versionin që i afron më tepër originalit. E servirin duke i vendosur përsipër kajmak apo akullore të spërkatur me fëstëk. Kjo ishte pra dashur miq, shpresoj që t'ju ketë pëlqyer. Një falenderim shkon për miken time Behare që më ndjek dhe më shkruan për herë. Shpresoj që dhe ju të provoni se ç'shije ka ëmbelsira e parë në botë e mbushur me djath. Ju lutem për respekt të punës dhe mundit, mos harroni të jepni like dhe çfarëdo lloj komenti, sikur edhe një emoji, do të më vinte në ndihmë që ta shohin videon time edhe të tjerë. Era e mirë e kuzhinës dhe harmonia me njëri tjetrin mos qoftë kurrë mangut në shtëpitë tuaja. Gjithë të mirat dhe miru dëgjofshim.